Surja El Me'arij, Mekase. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Dikush kërkoi dënimin e pashmangshëm. Askush nuk mund të ndalë atë për jo besimtarët. Ai dënim vjen nga Allahu, pronari i rrugëve të larta. Atje ngjiten me lekët dhe shpirti në një ditë, e cila zgjat 50.000 vjet. Ti bëj durim me një durim të hijshëm. Ata, jo besimtarët, e shohin atë ditën e kiametit larg, kurse ne e shohim atë afër. Ditën kur qielli të bëhet si plumb i shkrir, e malet të bëhen si lesh i shprishur, dhe asnjë mik të mos pyes për mikun. Atë ditë ata, njerëzia, do të shihen ndërmjet tyre. Kriminali do të dëshironte ta shpaguonte dënimin e asaj dite me bijtë e vet, me gruan dhe me vëllain e vet, me të afërmit e vet, tek të cilët mbështetej, madje me gjithë çka në tokë, vetëm për të shpëtuar. Jo, kurse si, ajo që i pret mohuesit është ledha, zjarri për flakur, që ta shkul lëkurën e kokës. A i zjarë të ret atë që është sprapsur e larguar, atë që vetëm grumbullonte pasuri dhe fshihte. Pa dyshim, njeriu është i prirur të jetë i padurueshëm. Kur e godet ndonjë e keqe, a i ankohet së tepërmi. Ndërsa kur e gjen e mira, a i bëhet tepër kopratës. Përveç atyre që falen, që janë të vazhdueshëm në faljen e namazit të tyre, dhe përveç atyre që në pasurinë e vet kanë ndarë një pjesë të caktuar për lypsin dhe për nevojtarin, dhe përveç atyre që e besojnë me siguri të plot ditën e gjykimit, dhe atyre që prej dënimit të Zotit të tyre friksohen. Nuk ka dyshim se prej dënimit të Zotit të tyre nuk ka shpëtim. Përjashtohen edhe ata që e ruajnë dëshmërinë e vet dhe shkojnë veç me gratë veta ose me robreshat që kanë zotrim, për të cilat nuk fajsohen. Ndërsa ata që kërkojnë për te i kësaj, ata janë të shfrenuarit. Përjashtohen edhe ata të cilat janë besnik ndaj amanetit, që u është besuar dhe ndaj premtimit të dhanë. Edhe ata që dëshmin e vetë nuk e fshehin. Edhe ata që ndaj namazit të tyre janë të kujdesshëm. Të gjithë këta janë në xhenete të nderuar. Ç'është me ata që nuk besojnë? Ata që pa ndërprerë zgjasin shikimet drejteje e që sorollaten në grupe djathas e majtas teje? A mos duan që të hyjnë në xhenetin e begatshëm? Kurse si, ne i krijuam ata prej asaj që ata e dinë. Betohem në Zotin e lindjeve dhe të perëndimeve, se ne jemi të plot fuqishëm, që t'i zvëndsojmë ata me të tjerë më të mirë se ata, dhe askush nuk mund në dalë para ne. Por ti leri ata të zhyten edhe më thellë dhe let dëfrehen, deri sa të përjetojnë ditën e tyre që u është paralajmëruar. Ditën kur, duke u ngutur, do të dalin prej varrëve, si kur të ishin duke nxituar drejt idhujve të tyre. Të përullura do t'jenë shikimet e tyre. Ata do t'i ketë kapluar poshtrimi. Kjo është dita që u është premtuar.